isha për të shpreh nderimin tim më të madh, pikëllimin, dhimbjen, për të ndarë me Odetën, Ersin dhe Fionën zinë e kësaj gjëme të madhe, që ju ka rënë atyre, miqve të tyre, të afërmve, por dhe mbarë qytetarëve shqiptarë, të cilët kanë patur tek Bujar Nishani, një qytetar shembullor, familja, një prind të shkëlqyr, i bashkëshort dhe baba fisnik. Shteti shqiptar, njëri nga shtetarët më dinjitoz në tërë historinë e tij. Shoqëria shqiptare dhe shqiptarët, njëri nga shërbëtorët më të përkushtuar të tyre. Bujar Nishani në dekada ka qenë një nga bashkëpunëtorët e mi më të çmuar, me të cilin me lidhi jo vetëm bashkëpunimi i ngushtë, por edhe një miqësi e përsosur, një miqësi që s'njohu në njëherë, asë një loj të themi rënje, për kundrazi, erdhë gjithnjë në forcim. Kujtimet për Bujar Nishanin janë të shumta. Dhe ai sot fizikisht nuk është më midis nesh. Por e vërteta është që shpirtërisht ai është i gjallë. Është përjetësisht i gjallë. Në memorien time dhe të gjithë atyre që patën fatin e madh ta njohin atë si mik, ta njohin atë si bashkëpunëtor, të familjes që pati një bashkëshort dhe prind të tillë dhe të mbarë shqiptarëve. Ndaj dhe duke ndarë sot dhimin dhe zinë me familje Nishani dhe miqë të afërmit e ti, shpreh ngushëllimet e mia atyre, ngushëllimet e mia shqiptarve, që humben sot ish kreu në shtetit, që i dha në atë detyrë dignitet të madh institucionit të presidencës, por dhe mbar shqiptarve, i paharruar, i përjetshëm, do mbetet kujtimi i tij. Faleminderit.